Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vazhdoi procedurën e hapjes së kutive për Bashkinë e Tiranës me kutitë e njësisë bashkiake numër 2, përkatësisht KZZ46. Procesi është kontestuar vazhdimisht, pasi në mjaft raste u vore mungesa ose mos përputhja e kodit të 5 të sigurisë në proces verbale të mbylljes së kutive. Ky fakt është kontestuar nga përfaqësuesit ligjor të Partisë Socialiste. Në proces verbalin që ndran votimit 17-09 fraksion 1, nuk është kodi 5. Qendra e votimit 17-21 edhe kutia kryetarit të mini bashkisë, edhe këshillit mini bashkisë nuk ka shënuar kodin e 5 të tektares. Qendra e votimit 17-20 nuk është shënuar te grupi numërimit kodi 5. Më mungon çfarë? Proces verbali i mbylljes së kutisë votimit numër 17-46 për kryetarin e bashkisë Tiranë. Qartë. Kini do të ishte në kuti dhe kodi që ka mbyll grupi numërimit, numrat e kodave nuk raportojnë me nuk mund të raportojnë me kodi 5 nuk raportojnë me kodin faktik që është në kodi 5 nuk është shënuar. Po pra nuk është shënuar dhe u konfirmua nga procesi verbal i dorëzimit. Nuk është në proces verbalin e mbylljes së kutisë. Dhe nuk u gjet proces verbal i mbylljes, dakord. Në kutin numër 17-41 fraksion 1, u gjetën 3 flet votimi vulat e të cilave i përkisnin 3 qendrave të tjera të votimit. Ky fakt ka nxitur debate mes anëtarëve të KQZ-s dhe përfaqësuesve ligjor të opozitës. Gjetën 3 flet votimi me 2 vula, me 3 vula të ndryshme. Pra ju në këtë rast nuk do keni vetëm rolin e konstatimit, por ju duhet të hetoni. Atëherë jemi duke zbatuar vendimin e gjykatës, nuk jemi duke bërë të tilla hetime. Duke mos i takuar kësaj qendre votimi janë të pavlefshme. Ju sapo shpallët pavlefshme 3 flet, të cilat kanë udhëtuar nga një pikë e Tiranës në një pikë tjetër për të futur në një kuti. Po? A ju shqetëson ky fakt? Na shqetëson prandaj ndorën të pavlefshme. Pikërisht, por a ju shqetëson si ka mundësi që këto 3 flet kanë fluturuar nga një pikë anë në një ndorën të pavlefshme? Po, jam shumë dakord, por ky është një fenomen shumë i rënd për zgjedhjet e që po bajoni ju. Faleminderit. Deri tani, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka përfunduar hapjen e kutive vetëm për njësim bashkiake numër 1 dhe 2. Duke ju referuar shifrave paraprake që dalin nga numërimi fletëve të hedhura në kutitë e gabuara, kandidati i Aleancës për Qytetarin Lulzim Basha është në përparësi me 91 vota kundrejt kandidatit Aleancës për të Ardhmen Edi Rama.